Nga muaj i qershor, ura e Babrus që lidh Kamzën me Tiranën do të jetë e hapur për automjetet. Lajmi u bë i ditur nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, teksa inspektoi punimet. Kemi bërë vitet e fundit më shumë mysmet turistëve që të na gjejnë të huajt sa më mirë dhe kemi harruar të bëjmë mysmet njëri tjetrit. Sot besoj që kemi reflektuar dhe kjo urë që janë vetëm dy kalimet e para këtu dhe dy kalimet e tjera do të jenë të kura vjetër, do ta kthejnë vërtet hyrjen e Tiranës dhe të Kamzës do ta bashkojnë me këtë lidhje që është më shumë se sa lidhje infrastrukturore, lidhje ekonomike. Kryeu i bashkisë tha se pas përfundimit të urës, bashkia ka menduar që në njërin anë të lumit të krijohet një park linear, i cili do shërbejë për të gjithë banorët e zonës për të kaluar orë qetësi dhe argëtimi. Çka ka ndodhur, ka ndodhur. Nuk është ky momenti të gjykojmë historinë 30 vjeçare të ndërtimeve pale e buzëllumit, po mjafton të shikojmë se si pemët që janë mbjell buzëllumit, se si riabilitimi i lumit të Tiranës e ka bërë një prallë nga e kaluara historinë e përmbytjeve. Po lumi nuk ka nevojë vetëm të zbutet nga ajo egërësia e rreshtit, ka nevojë të përdoret. Shumica qyteteve të mëdha të botës, Roma, Parisi, Berlini, Londra janë ndërtuar pranë lumit. Ne i shkonim larg lumit se s'dinim si ta trajtonim lumin në ditët e veta të përmbytjeve.